Shirat e vistës që kanë rënë gjatë orëve të para të mëngjesit këtë fillim jave në qytetin e Durrësit nuk e kanë trembur as pak frekuentuesit e plazhit të vijojnë të pushojnë për gjatë bregdetit. Në orët e paradites, dielli ka dalë sërish me rrezet e ngrohta të tij duke bërë që edhe moti të ishte i përshtatshëm për të qëndruar në ambientin e plazhit. Edhe pse të paktë në numër, shumë qytetarë nuk janë ndarë bregdetit, sigurisht për të shijuar sa të mundin kohën e mirë e për të pushuar në këtë muaj që ka qenë tepër i favorizuar nga kushtet atmosferike. Në një bisedë me ta, ne mësuam se pjesa më e madhe e frekuentuesve të sotëm të plazhit ishin nga Kosova. Ata shprehen të kënaqur me kushtet që ofron zona turistike e Durrësit. Jemi të kaluar shumë bukur, deri më tash. Edhe shpresoj që edhe vite të tjera unë do të përgjigjesh në Durrësit, vendin tim. Shirat e parë kanë rënë në Durrës. Si ka mundësi ju s'u ka trëmba akoma kjo? Është jo, se për këtë asaj shiva, këto janë zotit, nuk janë njët. Këto ato mund bine kur gjithë, s'ko lidhe vërat punë, po mu s'u kanë trëmba ato. Si është klima, deti? Mirë, deti mirë, pasërtia mirë, pritja është mirë, gjithë sa në është nivel. Mirë shumë pe kalojnë, shumë mirë. Si është uj? Uj është i poqë, është i mirë. Me të vërtetë është shumë mirë. Është dielli është i ngrohtë, është i mirë, temperaturat janë të larta, të mira ale, ka mundësi për pushime. Po mirë, jemi me familje, këto çaste janë shumë të mira, edhe pse është sezona e fundit, domethënë e pushimit, është shumë mirë. Ju vini gjithmonë në Durrës apo jeni për herë? Për çdo verë vim këtu për pushime dhe preferoj që këtu do të jem gjithmonë apet. Jemi të kënaqur. Rrim edhe 2 ditë. Jemi shumë të kënaqur. Ditët e fundit janë të mira, me përjashtim djejë që ka rashi, edhe në ka bezdis pak, po prapë jemi të knaqën me pritje dhe me vizita që i bëjmë këtu, njëzit në presin mirë, edhe plajë është i mirë. Sezoni verë 2015 tashmë në përfundim ka bërë që qytetin dhe pika turistike të Durrësit i vizitojnë një numër i madh turistësh nga Kosova, Maqedonia, por edhe diaspora, duke i qëndruar besnik pushimeve të dëshiruarat të tyre në bregdetin Durrësak.